Ulza njët si një nga zonat e preferuara turistike, me pamje magjepsëse, e cila të shoqëron nga liçeni deri në qytet. Përgjatë kësaj rrugët të shoqëron lumi me pastërtin e ti kristal. Në Ulës, banorët janë krenar për resurset që ata disponojnë në fushën e turizmit, ndaj edhe në sezonin turistik që po troket, ata do të presin një numër të madh turistësh, vendas dhe të huaj. We love Albania, it's beautiful. The sky, the water. Tu kemi mikpritjen kaq të bukur, kaq të mirë, që ruajmë traditat tona si mirëditor që jemi, pavarësisht se jetojmë në një zonë të matit, por them që si vjet me përmisi që ka pagë nga viti ka dur, prap mund të ketë më shumë. Por ama, duhet edhe nga shteti investim më shumë që të vinë akoma më shumë. Një urë pasarel, e cila ndodhet pranë Ulzës, një tjetër panorame mrekullueshme, që si pas banorve dhe turistëve të huaj, të bënd të ndalosh për ta kundruar atë. Turistët që kanë ulltuar në shumë vendet e Europës, shprehen se natyra Ulzës është e pazakont në bukurinë e saj, dhe sa jo po bëhet për dite më tepër, një prej vendeve më të lakmuara për turizmin e pejsazhit dhe kulinarisë. Bye bye. Bye.